Përshëndetje të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabiola Hoxha, kjo është Hapësira News Hour, nisim më njëherë me lajmet. Jorgo Goro ka dhënë dorëheqjen si kryetar në detyrë i Bashkisë së Imarës. Në një letër drejtuar Këshillit Bashkiak dhe prefektit, Goro nuk pranoi akuzat me të cilat po përballet dhe akuzon Omonian si një organizat anadollake që fut përçarjen mes Shqipërisë dhe Greqisë. Qeveria thotë se Goro do të zëvendësohet nga një prej nën kryetarët aktual të Bashkisë së Imarës. Pas gati 13 vitesh që drejtoi Bashkinë e Himarës, Jorgo Goro ka lënë këtë detyrë me një letër nga qelia e paraburgimit. Pas u vendos në arrest të shtunën e 23 marsit, kryebashkiaku në detyrë ka dorëzuar dorëheqjen te Këshilli Bashkiak, ndërsa do të jetë nën hetim për tjetërsim pronash. Në letrën e dorëheqjes që mban datën 25 mars, pra 2 ditë pas arrestimit, Goro hedh poshtë akuzat dhe thotë se nuk ka asnjë faj. Nga fundjava që sa po kaloi, jam në një situatë absurde me drejtsin për një faj që nuk e kam bërë. Akuzohem për shpërdorim detyre në bashkëpunim me zyrtar në Vlorë që s'kam asnjë lidhje, dhe për falsifikim dokumentesh që te kryetari bashkisë kalojnë vetëm për firmë. Por ky është një absurditet me të cilin do të duhet të përballem para gjykatës me faktet e mia dhe të drejtën që e kam me ligj e me moral. Jorgo Goro, që mbante detyren e kryebashkiakut prej vitit 2011, humbi më 14 maj për Balfredi Belerit për vetëm 19 vota, por problemet me drejtsinë e kryebashkiakut të zgjedhur bën që ai të vijonte të mbante detyren e të parit të Himarës. Në letër, ai shprehet dhe për humbjen e tij dhe fitoren e rivalit, ndërsa ishte nën arrest për blerje votash. Di të them se zullumi i asaj fitoreje me më pak se 20 vota ishte shumë më i madh se sa duket nga ato që dëgjohen në media për hetimin. E vetme gjë që dua sot është që Himara të vazhdoj punën e nisur, dhe fqinjësia e vjetër tradicionale mes dy shteteve të mos bëhet penguica spekulimeve lokale të maskuara si viktima të një padrejtësie të re shtetërore, që nuk ekziston për pronat e himariotëve. Një marrëzi që sharake dhe rrezikshme ngritur si kurth ndërshtetëror, nga këta spekulant të djallëzuar. Në vim, Goro shprehet se Himara është e vogël për të qenë mollësheri mes dy vendeve fqinj, Tirana-Athinë, ndërsa duket se drejton gishtin tek Omonia për këtë situatë dhe ajo çfarë ndodhi në këtë bashki pas 14 majit. Një organizatë anadollake e minoritetit fatkeqësisht bindi një shtet të Bashkimit Evropian se po lufton gjoja për të drejtat e njeriut në Himar. Po në fakt ajo organizatë orkestrohet nga njerëz të paditur, pa skrupuj dhe pa ideale, përveç paraz dhe rakis. Marifeçin të babzitur që kushinje e di për kë dhe për çfarë flas. Tamam një çet nga ato të kohëve të errta, që mbahet për forcë politike. Vetëm sherin i ka parë dhe do t'i shohë Himara dhe minoriteti grek në tërsi, përsa kohë nuk do të bjerë maska edhe në Athinë. Megjithatë, qeveria i ka dhënë zgjidhje ngushtë në drejtimin e bashkisë. Ju e dini fare mirë se si veprohet kur krijohet vakanca, Këshilli Bashkiak komandon në atë detyrë një kryetar i cili të kryejë në mënyrë të përkohshme këtë detyrë. Këshilli Bashkiak i Himarës do të mblidhet të premten për të komanduar një prej dy nën kryetarëve socialist, Blerina Bala dhe Pervin Gjikuria, për të drejtuar këtë bashki. Jorgo Goro shfaq probleme shëndetësore dhe shtrohet në spitalin e Burgut. Goro është dërguar në ambientet e spitalit në orët e para të mëngjesit të së mërkurës për shkak të problemeve kardiake. Kjo vjen një ditë pasi gjykata e posaçme rikonfirmoi masën e arrestit në Burg për Goron me akuzën e shpërdorimit të detyrës të kryer në dy episode për tjetërsimin e një sipërfaqe toke në Dhërmi, por nëpërmjet avokatit të tij mbrojtës, Goro mohoi akuzat e SPAK. Në grupin e foltores bie sërish alarmi për vulën. Nën kryetari Gjykmarka i ka shkruar gjykatës duke i akuzuar se po vonon me qëllim procesin gjyqësor me spalëve. Ndërkohë alarmi forcohet edhe nga sinjalet se Partia e Lirisë nuk do t'i ofrojë Berishës favorin e 14 majit kur i dha stemën e koalicionit. Brahim Llari thotë se Partia e Metës nuk ka ende një vendim për këtë. Demokratët e të gjitha grupeve kanë drejtuar vëmendje tek gjykata e apelit në pritje që të ndajë sa më shpejt fatin e vulës së PD-s. Tashmë që edhe gjykata e lartë dorëzoi letrat e saj tek apeli, demokratët i drejtohen asaj që të marrë në shqyrtim çështjen sa më parë, sikundër ishte kjo letër zyrtare e nën kryetarit të rithemelimit, Agron Gjykmarkaj, këtë të mërkur. Gjykatat kanë detyrën e shente të vështirë të japin drejtësi,
Me këtë vetë dje, Partia Demokratike ka votuar reformën e drejtësi dhe ka mbështetur drejtësinë e re. Drejtësia nuk mundet e nuk duhet të sillet si pal politike. Letren ai e ka drejtuar në postin e nën kryetarit të kuvendit, ndërsa vetëm së fundmi është emëruar dhe nën kryetari foltore së Berishës. Gjekmarka i thotë se gjykata duhet ta trajtojë me përparësi çështjen e vulës blu, që formalisht e mban Lulzim Basha. Opozita në çdo vend demokratik është ana tjetër e sistemit, balancuesja dhe kontrolluesja e tij. Anarkia legale, për fatin e opozitës e kompromenton rënd çdo gjykatës që është marrë me këtë çështje, duke mos e zgjidhur ato në mënyrë të qartë dhe përfundimtare, duke bashkuar aktin juridik me vullnetin e antarësisë. Në kushtet aktuale, Berisha me grupin që ju bashkua bardhi me 16 deputet, me Styre dhe Gjekmarkaj, kanë selin por jo vulën. Në dy palë zgjidhje të shkuara, Sali Berisha e ka gjetur zgjidhjen tek logo e Elir Metës, por a do tjetë ai gatshëm të jetë streh edhe për zgjidhjet parlamentare? Nën kryetari i Partisë së Lirisë, Endrit Brajmllari, nuk preferon të japë një përgjigje të qartë për këtë çështje. Do ketë një vendim në kohën e dur, se si do konfigurohet opozita dhe si se do jetë aksioni i bashkuar opozitar. Kurti dhe vetëvendosja nuk shkrepën as një pushk për Kosovën, por kryeministri e ka një ushtri të tij. Ushtria digjitale Albin Kurti sulmon online të gjithë ata që nuk janë dakord me vendimet e tij. Pre sulmit ka rënë edhe raportuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e cila tha se ekziston një vigjilencë virtuale nga vetëvendosja e pranuar edhe nga ish antar të saj. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, deklaron se ushtria digjitale e vetëvendosjes kufizon fjalën e lirë të shoqërisë në Kosovë. Nëpërmjet rrjeteve sociale, von Kramon shpreh se ekzistenca e një vigjilence online, të krijuar nga partia e kryeministrit Kurti, është konfirmuar gjithashtu nga ish antar të vetëvendosjes. Menjëherë pas këtij postimi, von Kramon është sulmuar nga llogarinë në rrjetet sociale. Rreth 1244 llogari që fshihen pas VPN, veprim frikacakësh. Shkruan raportuesja e Kosovës në Parlamentin Evropian, ajo bashklidhi një artikull të medias Balkan Insight, ku ndër të tjera specifikohen detyrat e kësaj ushtrie digjitale, të përhap informacione, të rris pranin online të mbështesve të partisë në pushtet, dhe të synoj pikpamit të kundërta. Në artikullin e Balkan Insight, zbulohet se aktivist digital të vetëvendosjes kishte një rol kyç kur partia ishte në opozit, ndërkohë sot, pas 3 vitesh qeverisje e të Kurtit, kanë fituar edhe më shumë rëndësi. Aktiviteti tyre konsiston në ngacmimin e kritikëve dhe kundërshtarëve të kryeministrit të Kosovës, duke njollosur hapësirën virtuale dhe duke gryer lirinë e shtypit. Ndër të tjera vjet në dukje se pavarësisht rezultateve të mira në lirinë e shtypit, Kosova po dështon të adresojë çështjet e vigjilencës digjitale, që evidentojnë dhe sulmojnë aktor vendas dhe ndërkombëtar, të cilët kritikojnë qeverisjen e Kurtit. Vigjilenca në botën virtuale është aktiviteti i monitorimit dhe krijimit të një opinioni publik, duke përdorur bots, robot online të krijuar nga software apo trolls, njerëz real që nuk zbulojnë identitetin e tyre dhe postojnë mesazhe fyese apo provokuese qëllimisht. Mihal Deliorgji zgjedh si Fatmir Mediu dhe refuzon të dëshmojë në gjyqin për shpërthimin e gërdecit në gjykatën e posaçme ish biznesmeni demontimit të municioneve. Zgjodhi heshtjen, por SPAK vendosi të administroj dëshmin e dhënë në gjyqin e parë, ku Deliorgji u dënua me burg. Në procesin që pombahet në gjykatën e posaçme, ndaj ish ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu për dosje ngërdeci u paraqit për të dëshmuar Mihal Deliorgji, ish administratori i kompanisë Alba Demil. Ai refuzoi të dëshmojë në seancë, duke shfrytzuar të drejtën që i jep ligji. Më pas avokatët dhe prokuroria kërkuan që të administrohej në dosje dëshmitë dhëna prej tij në procesin e parë si person nën hetim dhe i pandehur. Edhe në seancën e së mërkurës nuk u paraqit Anjola Agolli, ish sekretare e Ministrisë së Drejtësisë, si edhe i shefi shtabit Luan Hoxha dhe Denis Hajdari. Për këtë të fundit, Prokuroria e Posaçme kërkoi shoqërimin e detyrueshëm, pasi ka marrë DNI dhe nuk është paraqitur. Nga ana tjetër, për Luan Hoxhën dhe Anjola Agollin, gjykata urdhëroi të vijojnë hetimet, ndërsa ish ministri Mediu i kërkoi gjykatës të sqaronte vendimin që ka marrë për mënyrën e marrjes së dëshmive të shtetasve amerikan me videokonferencë, ndërsa gjykata tha se deri më tani është në fuqi vendimi që dëshmia e tyre të bëhet me letër porosi. Me letër porosi është një akt formal. Dhe unë mendoj që ky proces ka nevojë për të shkuar procesit nëpërmjet pyetjeve. Besoj që kjo është rruga më e drejtë e kërkuam dhe ne dhe pale viktimave. Dhe nuk e kuptoj pse nuk duhet bërë në këtë formë. Kur vetë drejtësia amerikane ka
ofruar mundësin për të pyetur nëpërmjet videokonferencës. Seanca e radhës u la më datë 9 prill në orën 9 të mëngjesit. Me dy akuzohet për shpërdorim detyre dhe shpërdorim detyre në bashkëpunim me kuadër komandues ushtarak. Rindërtohet për herë të dytë skena e vrasjes së Pirin Xhuvanit në Elbasan tre vite më parë pas kërkesës së autorit të vrasjes. Përfundimin do t'i dorëzojnë gjykatës së apelit, por burime than se nga ndërtimi i skenës nuk janë nxjerr detaje të reja dhe konkluzionet mbetën të pandryshuara. Ekspertët u kthyen sërish në lagjën Pesmaj në Elbasan për të rindërtuar skenën e vrasjes së Pirin Xhuvanit, këtë herë me kërkesë të gjykatës së apelit. Rindërtimi skenës nga Arjen Hako, ekspert i Institutit të Policisë Shkencore, dhe dy ekspertët e pavarur, Artan Recepi dhe Shpëtim Buda, u bazuan në fotografitë dhe të dhënat e dokumentuara në 21 prill të vitit 2021. Rindërtimi ngjarjes u mori më shumë se 3 orë ekspertëve, të cilët duhet të përcaktonin drejtimin e qytjes së armëve ditën e krimit, distancën dhe pozicionet nga shqelluar. Përfundimet do t'i dorëzojnë gjykatës së apelit, por burime thanë se nga rindërtimi i skenës këtë të mërkur nuk janë nxjerrë detaje të reja dhe konkluzionet mbeten të pandryshuara. Apeli vendosi që të kryhet eksperimenti hetimor pas kërkesës së Arber Paplekajt për rikualifikimin e veprës penale nga vrasje me dashje në vrasje në kushtet e tronditjes së fortë psikike. Për vrasjen e Pirin Xhuvanit, Paplekaj u dënua me 22 vite burg, ndërsa dy ish zvendës drejtorët e policisë Elbasanit, Albert Nushi dhe Nikolaj Palla, u dënuan me 1 vit shërbim prove. Dënim me nga 16 muaj shërbim prove u vendos edhe për 6 efektivët e forcave Shqiponia. 39-vjeçari Gëzim Kajnë është arrestuar nga policia e Durrësit pasi rezultoni dënuar për vrasjen e Aslan Kërtushës në vitin 2016. 39-vjeçari është dënuar me 10 vjet burgim, dënim nga i cili i ka mbetur për të vuajtur 4 vjet. Ngjarja 8 vit më parë ka ndodhur në lagjën nr. 17 të Durrësit. Aslan Kërtusha, 29 vjeç, ishte i ulur në lokalin e Kajnos dhe në gjendje të dehur ka filluar të fyejë klientët. Pronari i lokalit, Gëzim Kajno, i ka kërkuar Kërtushës të ndalojë. Pas konfliktit në lokal, sheri vazhdoi jashtë ku Kërtusha tentoi të largohej me taksi, por u nxor me dhunë nga makina nga Gëzim Kajnë, i cili e qelloi me plumb në zemër. Denisa Halila, një nga personat e arrestuar për trafik armësh nga Shkodra në Tiranë, i tha policisë se ajo nuk kishte dieni se çfarë kishte në bagazhin e makinave, ajo pranoi njohjen me 4 djemt dhe tha se udhëtonte me ta pas kërkesës së tyre për t'i shoqëruar drejt Tiranës, ndërsa 4 djemt e arrestuar për 9 kalashnikovët nuk kanë dhënë asnjë deklaratë gjatë marrjes në pyetje. Ish punonjësja e burgjeve Denisa Halilaj, e cilë u arrestua një dit më parë për trafikim armësh, ka mohuar të kishte dieni për arsenalin me 4 kalashnikov dhe 5 pushk që u gjetë në makinën e miqve të saj. Me gjitha të para oficerve të policisë gjyqësore, 22-vjeçarja Denisa Halilaj ka pranuar lidhjen dhe njohjen me 4 të rinjtë tjerë të arrestuar, duke thënë se i kishin kërkuar që t'i shoqëronte nga Shkodra në drejtim të kryeqytetit. Për sa i përket arsyes se pse Denisa Halilaj ndodhi në këtë grup personash, ajo ka thënë se kishte rolin e vëzhgueses nëse ka patrulla policie gjatë rrugës, pasi djemt i kishin thënë se do të sillin një person në Tiranë. Nga ana tjetër, Denis Hasaj, Marian Hasaj, Redinika dhe Sabian Hasaj nuk kanë dhënë asnjë detaj lidhur me trafikimin e armëve të zjarrit, ndërsa kanë pranuar se të gjithë njihen me njëri tjetrin. Grupi hetimor beson se armët pesë të rinjtë kanë siguruar në fshatin Repisht të Shkodrës, ndërsa në Tiranë kishin për qëllim që t'i shisnin tek persona të tjerë, për të cilët ka nisur një hetim për të zbuluar identitetin e tyre. Ka qenë një informacion i siguruar nga seksioni trafiqeve të paligjshme, të cilët më pas të martën, kanë kapur në flagrancë 5 personat në fjalë, të cilët lëvizin me 2 automjete, një BMW dhe një Golf 7. Për të vëzhguar rrugën dhe për të kaluar poshtë bloqet e mundshme në automjetin tip Golf 7, lëvizte arrestuara Denisa Halilaj, si dhe 18-vjeçari Denis Hasaj. Ndërkohë në timonin automjetit tip BMW ku ndodheshin edhe armët e zjarrit, ishte Marian Hasaj, i cili rezulton me precedent të mëparshëm penal për trafik droge, ndërsa pasagjer Sabian Hasaj dhe Redinika.
Jemi rikthyer në studio, vijoj me lajmet. 10.000 fermer kanë aplikuar për të bërë pjesë e skemës mbështetëse në bujqësi vetëm në ditën e parë pas hapjes së aplikimeve. Në një intervistë për ABC News, ministri i bujqësisë Anila Dena i tha se fondi i vënë në dispozicion është 55 milion dollar dhe është hequr tavani për përfituesit. Mbi 10.000 individ kanë aplikuar online për të bërë pjesë e skemës kombëtare të mbështetjes për fermerët dhe blegtorët. Ministria e Bujqësisë Anila Dena i ka theksuar se erisi këtë vit është fakti që janë hequr tavanet për përfituesit, ndërsa fondi vënë në dispozicion është 55 milion dollar. Ne jemi duke punuar që edhe bankat të lehtësojnë procedurat dhe kostot për fermerët dhe do të kemi një marrëdhënie bashkëpunimi pas fazës së parë që është kjo e aplikimit dhe që është rejaf dhe përfundon datën 19. Dua të theksoj që ndërkohë që ne flasim dhe është gjysma e ditës së parë, janë bërë gati 10.000 aplikime dhe ne presim një numër të konsiderueshëm përfituesish. Ministri Avuri theksi në Bashkimin e Operatorëve si një mundësi për të përfituar më shumë, por edhe për të qenë më konkurent në treg, pasi toka në vend është e fragmentarizuar. Problematika që ka ky sektor, sidomos fragmentizimi i lartë i sipërfaqeve tokës, por njëkohësisht dhe fermat me një numër shumë të ulët të aktive, e bën të domosdoshme që ne të bashkohemi për të krijuar jo vetëm mas, shkallë ekonomike, por dhe cilësi të produkteve dhe një treg të sigurt për ta shitur. Në udhëzimin e skemës kombëtare të mbështetjes, përsaktohet se subjektet që duan të përfitojnë naftë pa taksa, duhet të kenë tokë bujqësore në pronësi dhe të aplikojnë për sipërfaqe e jo më të ulët se 1 hektar. Po ashtu, risi këtë vit është edhe mbështetja financiare për bimët mjekësore. Subvencione do të përfitojnë edhe blegtorët në bazë të krerëve të baktive të imta apo gjethve që ata mbarështrojnë. Fermerët që në ditën e parë për aplikojnë për subvencione, nga kjo skemë po parashikohet se të përfitojnë 70.000 fermerë e blegtorë në të gjithë vendin. Në ditën e parë të nisjes së aplikimit për skemat mbështetëse në bujqësi, në Fier interesi i fermerëve ka qenë i lartë. Prej mëngjesit, 10 fermerë ju drejtuan pikave të aplikimit ku janë krijuar radhë. Ndërsa fluksi i lartë i aplikimeve për skemat, por edhe për të pajisur me nipt, ka sjellë mbi ngarkesë të sistemit. Më shumë interes, ashtu si vitet e kaluara, ka pasur për skemën mbështetëse të naftës. Unë vetëm tokën time kam dhe për të aplikova, vetëm për aq sa kam. Do të thotë tash do i nisë vllai për aplikimin. Aplikimin do ta bësh vetë apo do marrësh asistencë nga këto zyra të? Do marr nga këto zyra, se nuk u dim neve. Ku dim ti vetëm të marrim dash. Po më mirë është edhe kjo, lekun një lloj si lekun e nafta tash. Ato do na japim. Si të marrim te aplikimin online? Aplikimin online, e pastaj kur dalin, kur di përgjigje që na ministria. E njëjta situatë u paraqit edhe në drejtoritë e bujqësisë në Korçë. Kemi ardhur për niptin e fermerit, i dërguam karta, tash i presim të dalë. Ju s'kini pasur të në të moment e nipt? Jo, nuk kam patur, prerë të parë. Jam nga fshati Miras, Devovit. Pse keni ardhur? Kam ardhur për të nxjerrë një nipt. Kish babaj, po ndroj jetë, kish nipt. E tash i dua të hedh me emritin, që të përfitoj si bujt. Sa morët vjetë? Morë me gjatë. Sa litra morë? Sa i bine, 8 litra dëlimja sa i bine. Ju ndimoj kjo? Po, bere qatë. Skemat mbështetëse të bujqësisë këtë vit vinë me disa risi që lehtësojnë dhe rrisin mundësitë e fermerëve për të përfituar. Si vit, jo si vitet e kaluara, ka një risi e cila do të thotë që mund të aplikosh çfarëdo lloj dite dhe renditja nuk ka të bëjë fare me ditën e aplikimit. Një risi tjetër është si vit edhe heqja e tavaneve në skemat aplikuese. Kush është grup fermerësh dhe SBB do të kenë mundësinë që do përfitojnë të parët. Ky është ndryshimi. Për të gjithë fermerët e tjerë, atëherë përfitimi do të jetë i barabartë se do përpjestohet fondi. Aplikimet e fermerëve për të përfituar nga skemat mbështetëse do të vazhdojnë deri në 19 prill. Vitin e kaluar rreth 12.000 fermerë të qarkut të Korçës përfituan nga skema e mbështetjes për naftë.
Qeveria do të lehtësoj tatimin mbi pagat e larta, Ministri Financave Ervin Mete theksoi se në muajin qershor pritet të prezantojnë disa masa lehtësuese sa i përket tatimit mbi pagën për të punësuarit në sektorin publik dhe privat. Aktualisht, tatimin 23% paguajnë ata persona që kanë pagë mujore mbi 200.000 lekë dhe pritet që ky nivel tatimi të aplikohet për paga më të larta. Tatimin që aplikohet mbi paga do të ndryshojë në qershor të këtij viti, edhe pse nuk dha detaje konkrete Ministri i Financave Ervin Mete, u shpreh se për shkak të performancës së mirë të ardhurave, është parashikuar që të bëhen masa lehtësuese për nivelin e tatimit që duhet të paguajnë të punësuarit në privat apo në shtet. Sa i përket masave të mundshme lehtësuese, të cilat ne po i konsiderojmë dhe në qershor mundet që të prezantojmë edhe një mini paket me masa lehtësuese sa i përket tatimit, me synimin që këtë moment të mirë dhe këtë ecuri të mirë të ardhurave ta përkthejmë edhe në lehtësi, veçanërisht për shtresën e mesme sa i përket tatimit mbi të ardhurat. Aktualisht, tatimi mbi pagat në Shqipëri aplikohet me disa fasha, deri në 20.000 lekë është zero tatim, për pagat 50.000 deri në 200.000 13%, ndërkohë tatim 23% paguajnë ata persona që kanë një pagë mujore mbi 200.000 lekë, dhe me këtë ndryshim pritet që ky tatim të aplikohet për paga më të larta. 75 milion euro është shuma e vënë në dispozicion nga Banka Botërore për të investuar në të gjithë sistemin e pastrimit të ujrave të ndotura të bashkive që lagen nga lumi i Vjosës. Banka Botërore do të mbështesë me një fond prej 75 milion euro trajtimin e ujrave të ndotura të bashkive që përshkohen nga lumi i Vjosës. Ministre Mirela Kumbaro njoftoi se marrveshja u miratua këtë të mërkurë dhe parashikon ndërhyrjen në 480 km vilumore. Ky investim do të menaxhohet nga Ministria e Mjedisit dhe Turizmit dhe Agjencia Kombëtare e Ujësjelljes Kanalizimeve, që do të jetë agjencia zbatuese për rreth 8 bashki. Është një punë e gjatë që kurorzohet sot, një negociat shumë e gjatë edhe përgatitje teknike edhe studimore, sepse terreni është i vështirë, janë 480 km vilumore në një sipërfaqe zone të mbrojtur prej 12.000 hektarësh, dhe që praktikisht sot për shkak të gjithë aktivitetit njerëzor rreth e rrotullt, qoftë banorve apo të bizneseve të ndryshme, urat e ndotur derdhen në lumin e Vjosës. Vjosa, lumi fundit i egër në Europë, është shpallur park kombëtar, nga burimi deri në gryk derdhje, duke përfshirë të gjitha degët. Mësuesit e arsimit publik në të gjithë vendin kanë nisur të nënshtrojnë një trajnimin në lëndë të ndryshme. Trajnimet do të zhvillohen pranë universiteteve në qytete. Ky program aftësimi profesional do të përfshi rreth 4.000 arsimtar dhe vjen pas rezultateve të dobta të testit së PISA. Mësuesit e shkollave publike në vend janë kthyer në universitet. Nga marsi në qershor dhe nga shtatori në nëntor, gjatë fundjavave, ata do të marrin mësime në arsim fillor, gjuhë shqipe, matematik dhe shkenca. Të parët janë ulur në auditore arsimtarët e shkollave të Durrësit, Korçës, Elbasanit dhe Tropojës. Javën që vjen do të përfshihet edhe Tirana, Vlora dhe Gjirokastra dhe kështu të 7 universitete do të jenë të angazhuar për të realizuar procesin e trajnimit të mësuesve. Mësuesit do të marrin leksione nga pedagogët e fakulteteve të edukimit që përgatisin arsimtarët e rinj në 7 universitetet publike në vend. Për shembull, në Universitetin e Korçës do të marrin trajnime të gjithë mësuesit që zhvillojnë mësimin në shkollat që janë pranë Universitetit Korçës. Pra do shkojnë mësuesit në universitet dhe do të trajnohen. Trajnimet janë falas, mësuesit do të marrin kredite për këto trajnime, pasi mësuesve në këtë mënyrë zbatojnë edhe detyrimin ligjor që ato kanë për të pasur 3 ditë trajnime në vit. Ky program kombëtar i zhvillimit profesional të mësuesve vjen pasi Ministria e Arsimit analizoi rezultatet e nxënësve në vlerësimin ndërkombëtar PISA 2022. Aty ku u vënë re probleme, do të përqendrohen dhe leksionet.
duke parë edhe rezultatet e nxënësve, sepse aty matet edhe se çfarë bëjnë mësuesit, dhe është theksuar që këto trajnime duhet të përqendrohen në gjëra praktike, ku mësuesit nëpërmjet seancave trajnuese praktike të aftësohen për të bërë orë mësimore sa më interesante dhe për t'i aftësuar nxënësit që të marrin ato kompetenca të cilat do t'i ndihmojnë në jetën e përditshme, në praktik. Kjo është e rëndësishme. Deri në fund të vitit parashikohet të trajnohen rreth 4000 mësues, me synimin që prej këtij programi kombëtar të përfitojnë mbi 16000 arsimtar nga i gjithë vendi. Në këtë muaj të Ramazanit, kryegjyshi botëror i Bektashinjve shtroi një iftar për personalitete dhe përfaqësues të komuniteteve fetare. Kryegjyshi botëror i Bektashinjve, Haxhi Dede Edmond Brahimaj, vion traditën e shtrimit të iftarit me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit. Këtë vit, Baba Mondi mblodhi në kryegjyshatën botërore të Bektashinjve personalitete të shumta nga të gjitha fushat. Duke përcuar edhe një herë tolerancën fetare, në këtë iftar nuk munguan personalitete të ndryshme nga të gjitha komunitetet fetare. Duke shpresuar për shëndet të mirë, si edhe paqe e harmoni, kryegjyshi botëror i Bektashinjve e nisi darkën e iftarit me këtë mesazh. E rëndësishme është agjërimi i shpirtit, i cili është një agjërim i vështirë, i cili duhet të mbahet çdo ditë jetëson, larg egos, arrogancës, veseve sjellje të tepruara, mendjemadhësisë. E në fakt kjo nuk është e mundur për të gjithë, dhe çdo njeri mund të arrijë atë përmes agjerimit fizik. Komuniteti Bektashi prej vitesh e ka kthyer në traditë shtrimin e iftarit gjatë muajit të shenjtë të Ramazanit si një simbol i bashkimit dhe harmonisë, jo vetëm e të gjithë besimtarët musliman, por duke bërë bashkë personalitetet e të gjitha fushave. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë News Hour, për më tepër unë ju ftoj të klikoni në webin ton abcnews.al, aty do gjeni të tjera informacione të rëndësishme. Gjithashtu mund të ndiqni edhe në radio në frekuencë 105 FM, ndërkohë bashkëndajemi këtu. Miropafshim.